Kosova nis të ndjej fort pasojat të më dha nga kriza që ka kapluar Evropën. Një prej projekteve më të rëndësishme për ruajtjen e ambientit dhe funksionimit të termocentralit Kosova B është shtyrë sërish. Me qëllim të rritjes së jetëgjatësisë, Bashkimi Evropian kishte zotuar 76 milion euro, e keku 11 milion të tjera për të ndërruar filtrat e ajrit. Kjo do të jetë shtyrja e dytë që do të pësoj ky projekt. I planifikuar të nisë në qershor të vitit 2020 në njësin B1 dhe në mars të vitit 2021 në njësin B2, projekti u shty për shkak të situatës me COVID-19. Burimet e Kanal 10 kanë vërteditur se me rritjen e çmimeve të çelikut, ka shtyr kompani që të kërkojnë rishikim të kontratës për mes të cilës fillimisht do të niste me intervenimet në kazan e më pas në vendosjen e filtrave. Korporata Energjetike e Kosovës nuk ka dhënë detaje për mos nisjen e punëve. Ndërsa Bashkimi Evropian ka pranuar se kriza e çmimeve ka pasur ndikim, por se janë zotuar se projekti do të finalizohet në vitin 2024 dhe 2025. Zhvillimi i përgjithshëm i tregut gjithashtu ka ndikim në projektin Kosova B. Fondet e BE-s për instalimin e filtrave të rinj dhe për zbatimin e masave për përmirësimin e procesit të djegjes në termocentralin Kosova B me qymyr do të bëhet pasi keku të përfundoj riparimet strukturore të kaldajave të planifikuara tani për vitin 2023. Rrjedhimisht punimet e financuara nga BE-ja duhet të ndodhi në vitin 2024 në bojlerin B2 dhe në 2025 në bojlerin B1. Tutje BE ka thënë se me këto investime do të ulej dukshëm dotja dhe ky termocentral do të punoj në përputhje me direktivat e BE-s dhe se Prishtina, Obiliqi dhe Fush Kosova nuk do të përballen me ndotjet e ajrit. Ky projekt, sipas kryetarit e Komisionit për Ekonomi Ferhat Shala, tani më do të duhet të ishte në fazën e implementimit. Është projekt që ka filluar shumë vite më herët, i cili tashmë do duhet të ishte në fazën e implementimit. Megjithatë, për shkak të menaxhmentit në KEK, për shkak të procedurave të tepër birokratike dhe të dyshimta që menaxhmenti aktual tashmë më shumë se 2 vite ka ndërmarrë në raport me këtë filtra, do të thotë me këtë projekt kemi një vonesë të dukshme të këtij projekti. Ndërsa ekspertët e ambientit kanë renditur ndikimet pozitive që do t'i kishte realizimi sa më i shpejti këtij projekti. Shkarkimet e pluhurit për cilat do të vendosen ta filtra dhe të oksideve të azotit do të përmirësohen dukshëm dhe këto dy ndotës janë ata që e kanë ndikimin direkt në cilësin e ajrit ambiental të komunës e Obiliqit, po dhe të komunëve për rreth të cilat i mbulon rrezja e veprimit të shkarkimeve ndotëse të kekut. Dy bloqet e termocentralit Kosova B aktualisht janë ndër ndotësit më të mëdhenj të ajrit.